Sigurisht atë unë e përmenda që një ndër çështjet të cilët ne më shumë jemi kemi qenë të preokupuar jemi marr ka qenë edhe pjesa e menaxhimit financiar. Unë para se të vinë komun kam pasur informata që në komunë të Tetovës vetëm nga dy kërkesa që i ka komuna nga qytetarët nuk janë realizuar dikun 5 milion euro. Më thonë, nga tatimi në pronë dhe nga taksa tjera komunale, nga firmarina që njihet në popull, apo taksa e kompanive për prezentimin e firmës, apo më thonë, reklamës së firmës. Me ardhjen tonë, vetëm në vitin 2021, për 2 muaj, ne kemi realizuar inkasim të hyrave, tatimeve, më shumë se që janë realizuar për 10 muaj para pranë. Më thonë, gjdo vit, ne mesatarisht, këto janë pa blok dotacione, dhe më thonë, dikun të redh 6 milion euro kemi realizu të hyra burimore të komunës, që ka të bëjë me tatimet komunale, tatimet në pronë, por edhe me, më thonë, akontacionet e tatimit në vlerë të shkuar në të vëshës. Më thonë, bëhet fjalë për menaxhim financiar për atë që ne kemi arritur të inkasojmë, më thonë, realisht, më thonë, të hyrat e qytetarëve cilat janë ndaj komunës, tatimin pronë dhe taksa tjera komunale. Bëhet